Po ka pa të probleme dhe me mungesën e energjisë elektrike në disa njësite të qarkut dibës, pavarësisht se OSHE-ja është në terren, po është e pa mundur për të rikthyer energji elektrike, se terreni është shumë i vështirë, janë futur telat dhe janë shembur shtyllat nga reshjet e dëborës që trashësia rrin mbi 70 cm, po kështu dhe në bashkinë e Pulqizës, disa fshatra në zonën e Kollobordës, që natën e mbrëmshme janë të izoluar dhe Bashkia e Pulqizës ka nisur disa përpastruese për të ardhur në ndihmë këtyre fshatrave që janë të bllokuar. Mungon dhe energjia elektrike dhe në zonën e Kollobordës ka mungesë të energjisë elektrike, rrugët rurale për momentin janë të bllokuar dhe këtu temperaturat shënojnë nga minus 5 deri në minus 8 gradë. Kanë probleme dhe mungesën e energjisë elektrike, ndërsa për sa i përket rrugës nacionale nga Peshkopia në Tiranë, lëvizet pa probleme në disa segmente, duhet të përdorin zëngjirë ose ato drejtues mjetësh duhet të jenë të pajisur me goma dimërore. Ashtë tek fishat në Fushë Burqinë si ka problem, ka problem në hyrje të Peshkopisë, ndërsa rruga nga Peshkopia drejtim Kuksit vizet vetëm me zëngjirë, ndërsa rruga Sqeranec Librasht vizet me shumë vështirësi dhe me zëngjirë. Dakor. Për sa i Faleminderit. përket Po. për sa i Po, përket përfundoi rrugës emër. Ar, për sa i përket rrugës Arbrit, ajo ka probleme tek bypassin e Qafurrisë, her pas here ditën e djeshme është bllokuar, po dhe ulja temperaturash aty ka qenë probleme, policia u bën apel drejtuesve të mjete, shtëlbizin me zëngjirë dhe me komba dimërore. Faleminderit Enver Doçi për informacionin. Faleminderit dhe juve.